Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nuk keni përse të argjoni para, me këtë përbërës do të kuroni problemin më të madhë të këmbëve. Plasaritja e këmbëve ndodhë në pjesën më të madhe të rasteve nga tharja e lëkurës, të ecurit zbathur, këpucët e hapura, të themrat edhe ndryshimet klimatike. Plasaritja ose kallot jo vetëm që janë të peshdishme, por ja dhe një problem estetik, pa përmendur faktin se favorizojnë edhe mbledhjen e bakterieve, sëmundjeve, dhe për këtë arsye do ju tregojmë recetën e një kremi të përgatitur në shtëpi, e cili i kuron plasaritjen e këmbëve tuaja. Për këtë do ju duhen, një kavanozi pastë rreth 500 ml, 100 ml vaj bajamesh, 200 ml glicerin e lëngshme, 2 tupeta pastë dhëmbe nga 90 gram se cila. Pasta duhet jetë e bardhë. I përzini të gjitha përbërësit derisa të formohet një krem homogen. Prandaj mund të përdorni edhe mikser nëse dëshironi. Më pas e aplikoni të këmbët të cilat i keni larë dhe i keni tharë mirë, duke masazhuar sidomos te zona me kallo ose te plasaritja e tyre. Për një veprim më të shpejtë, pasi keni aplikuar kremin, i mbështini këmbën me qese kuzhine dhe i lini për 30 minuta. Pastaj, hiqini qeset, aplikoni sërish krem dhe vishini çorapet e mbajni ashtu gjatë gjithë natës. Gjatë periudhës që përdorni këtë krem, sigurohuni që t'i hidratoni mirë këmbët. Në këtë mënyrë, rezultatet do të jenë më efikase. Lëkura e that në këmbë mund të zbuloj se diçka nuk është e rregullt me shëndetin tuaj të përgjithshëm. Por, këmbët e plasaritura nuk janë vetëm një lajm i keq për këmbët tuaja. Nëse zhvillohen çarje të thella, ato mund të bëjnë që ecja juaj të jetë shumë e dhimbshme dhe problemet të jenë të padurueshme. Për më tepër, mikrobet mund të hyjnë nëpër këto thyerje të këmbës dhe të lëkurës dhe të shkaktojnë infeksione, sëmundje ose probleme të cilat mund të shkaktojnë shumë dëme të mëdha në shëndetin tuaj estetik dhe në atë shëndetësor. Fajtorët e dukshëm për këmbët e plasaritura janë lëkura e thatë dhe presioni që rrjedh në këmbët tuaja, nga qëndrimi për periudha të gjata në këmbë. Duke qenë mbi pesh ose duke përdorur këpucët të cilat hapen në pjesën e prapme dhe nuk mbështesin këmbët si duhet, mund të vendosni se këmbët tuaja mund të jenë në një trysni të vazhdueshme dhe kështu mund të shfaqen probleme të ndryshme, siç janë plasaritja e këmbëve. Një djegje nga diellji mund të rezultojë në lëkurë të madhe të këmbëve. Shkaqet e këmbëve të plasaritura janë: lëkura e thatë, presioni i tepërt në këmbë, psoriazi, ekzema, djegje nga diellji. Prandaj duhet të keni kujdes kur i keni këmbët të plasaritura, sidomos në themra, dhe të kontaktoni mjekun tuaj më të afërt, në mënyrë që të zgjidhni problemin tuaj në mënyrë efikase dhe pa efekte anësore dhe probleme të mundshme në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Plasaritja e themrave është një problem shumë i përhapur që prek mosha të ndryshme. Për shumë persona mbetet vetëm një shqetësim estetik, ndërsa për shumë të tjerë mund të jetë një problem i dhimbshëm shëndetësor. Përveç lëkurës së thatë dhe të trashë, plasaritja e këmbëve shoqërohet edhe me skuqje, kruajtje, inflamacion dhe shkëputje të lëkurës. Marrja e masave që në fillim mund të parandaloj që këto plasaritje të bëhen akoma më serioze, duke shkaktuar gjakosje ose dhimbje sa herë që ecni. Disa nga shkaqet e këtij problemi janë: ajri i thatë, mungesa një kujdesi ndaj këmbëve, një dietë jo e shëndetshme, mosha, qëndrimi për afate të gjata në këmbë dhe ecja me këpucët të gabuara. Vaji ullirit është një nga hidratuesit më të mirë të lëkurës së këmbëve. Ai është përbërës kryesor i shumë produkteve të kozmetikës, prandaj edhe nuk është e çuditshme që të jetë në këtë listë. Për rezultate më të mira, sugjerohet të përdorni këto metoda para se të flini dhe të lejoni vetes një kalim të menjëhershëm të gjumit të rehatshëm. Si fillim, zhytini këmbën në ujë me pak sapun dhe lejoni që lëkura juaj të zbutet. Më pas, me ndihmën e një lime për themër, fillojini me fërkimin me kujdes. Shpëlajini këmbën me ujë të rrjedhshëm dhe thajini mirë. Aplikoni me duar vajin e ullirit me të gjithë lëkurën e këmbës suaj. Mundohuni të masazhoni që të ndihmoni në qarkullimin e gjakut.
vishni një palë çorape të pastra dhe mbajni ashtu gjatë gjithë natës kur të flini. Në mëngjes, do të shikoni që lëkura juaj do t'jetë të zbutur ndjesha. Një mënyrë tjetër për të kuruar problemin e themrave tuaja është parafina. Nëse problemi i themrave tuaja është serios dhe ndjeni dhimbje kur ecni, parafina është zgjidhja e duhur në këtë raste. Trajtimi me parafin lehtëson dhimbje dhe gjithashtu zbut lëkurën e këmbëve, duke rigjeneruar atë. Shkrini një paku me parafin duke i zhytur 2 lugë gjethe me vaj kokosi. Kur të jetë ftohur mjaftueshëm, zhytini këmbën në një përbërje dhe i mbani aty për 10 sekonda. Dhe përsëritni këtë proces derisa të jetë formuar disa shtresa në parafin në këmbën tuaj. Mulojini këmbët tuaja me plastikën e kuzhinës dhe mbajini ashtu për 30 minuta. Më pas, hiqeni me kujdes parafinën nga lëkura juaj. Mënyra e rrallës për të përmirësuar shenjat e këmbëve të plasaritura janë limonet. Përbërja acidike e limonit mund të jetë shumë efektive në zbutjen e lëkurës së dëmtuar që mund të çojë në plasaritje të themrave tuaja. Mbani këmbët në një enë me ujë të vakët ku keni shtuar lëngun e 3 limonave dhe rreth 10 deri në 15 minuta i mbani futur. Fërkojini lehtë të themrat tuaja me një limë për këmbët. Shpëlajini me ujë të bollshëm dhe më pas thajini me një peshqir të thatë. Duke aplikuar këtë receta në mënyrë të erëpastërshme në këmbët tuaja, ju do të zgjidhni problemin e tyre më të madh, siç janë plasaritjet. Tregoni të kujdesshëm me këmbët tuaja. Mos i neglizhoni shenjat që ato paraqesin. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj të bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Themrat e plasaritura dhe të qara mund të jenë arsye kryesore për shumë femra që nuk kanë nxjerrë ende sandalet verore. Veç trajtimeve estetike, jo pak të kushtueshme, ju mund të trajtoni këmbën në kushte shtëpie me përbërës të cilët janë krejtësisht natyral. Në këtë video ne do të listojmë të gjitha produktet që do të kemi në shtëpinë tonë për zbutjen e këmbëve dhe si t'i mbyllim ato brenda një kohe shumë të shkurtër, në mënyrë që këmbët tuaja të mos shfaqin më probleme siç është plasaritja e tyre. Si fillim, përpara se të filloni me trajtimin e këmbëve, duhet të mbani një legen me ujë të vakët ku keni shtuar sot buke ose disa pika vaje esencial, siç është vaji kokosi, vaji ullirit dhe vaji bajameve. Pasi lëkura e këmbëve të jetë zbutur, duhet të bëni një scrub duke qëndruar për më shumë kohë në zonën ku lëkura është më ashpër. Për scrubin ju nevojitet sheqer dhe vaj ulliri, ajsa të formohet një tip si lloj i pastës. Pas scrubit, shpëlajini dhe thajini mirë këmbët. Me ndihmën e një lime vazhdoni të hiqni njollat dhe qelizat e vdekura të saj. Pasi të keni bërë këtë procedurë, ju duhet të aplikoni direkt në lëkurë një produkt siç është lëngu i limonit. Metoda e parë për rigjenerimin e lëkurës së plasaritur është të shtoni lëngun e limonit. Aplikojni direkt në lëkurë me një leck. Metoda e rallës është vaj ullirit. Aplikoni vaj ullirit direkt në këmbët tuaja. Aplikoni vaj kokosi në këmbët tuaja përpara se të flini. Vishni çorape dhe mbajni ashtu gjatë gjithë natës. Përzjeni një filxhan me qumësht në 7 gota me ujë të ngrohtë. Zhytini këmbën në këtë përzierje për të paktën 15 minuta. Një hidratim efektiv që përmban vitamina B, D dhe E. Këto vitamina mund të riparojnë në dëmtimet e lëkurës, mbaj në këmbët tuaja në ujë të ngrohta për 10 minuta dhe pastaj lyeni me vaj susami. Substancat antibakteriale dhe antiinflamatore të vajit, të shafranit e indis mund të ndihmojnë në trajtimin e infeksioneve fungale. Përzieni 3 lugë gjethe me shafran dhe disa pika vaj kokosi, derisa të formohet më pas një pastë trash. Aplikojeni atë në këmbët e plasaritura dhe mbani për të paktën 30 minuta. Vera është pranë dhe bashkë me to edhe sezoni sandaleve. Ne të gjithë duam të nxjerrim në pak këmbët e bukura, por gjithmonë e kemi të vështirë, sidomos me lëkurën e thatë të këmbëve dhe lëkurat e plasaritura. Zakonisht, lëkura e ashpër që krijohet në themrat e këmbëve vjen si rezultat i lagështirës që krijohet nga këpucët, por edhe nga një mënyrë e trajtimit me kujdes. Shumica e vajzave mendojnë për të shmangur plasaritjen e lëkurës së këmbëve. Një zgjidhje është trajtimi me pedikyr. Është një zgjidhje por e përkohshme. Produktet hidratuese që mund të përdorin pedikyristët, por edhe krema specifik, janë vetëm mbulues.
Prandaj, duhet të zgjidhni problemin tuaj duke filluar që nga fillimi. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani datën në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.